Influencerja dhe njëherëzja dhe moderatorja e njohur shqiptare Sara Gjordeni, së fundmi nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale i ka bërë një dedikim të veçantë vogëlushes së saj Nea. Ndonëse Sara ka publikuar foto të Neas dhe më parë, por ajo është kujdesur që të mos zbulojë portretin e vogëlushes, por me sa duket, deri këtu ishte kjo stepi nga ana e influenceres. Në postimin e fundit ku shfaqet një pjesë e fytyrës së Neas, Sara nëpërmjet fjalëve të shkruara në këtë post arrin që të na krijojë një imazh të vogëlushes në mendjen tonë. E dua atë pak të verdhë të diellit që sytë e tu blu kanë mes tyre. S'di se si bora ka zbritur në lëkurën tënde të bardhë, por disi, munda gjatë krijimit tënd që ftohtësinë e botës të ta shtroja mbi lëkurë. Jam e bindur se diku lart në hyjni, Engjëjt mblodhën këngët e tyre më të bukura për të krijuar zërin tënd e ata mendjelehtë s'u ndalën aty. Të hodhën arë mbi flokë sikur të mos ekzistonte vend tjetër. Mami nuk di të hedhë ngjyra në kanavaqe, por lehtësisht isha krenuar pa modesti se si pikturat më të famshëm në botë i kisha hedhur diku në një cep të harroheshin përjetë përpara portretit tënd. Pse ngec kur shkruaj për ty? A s'jam unë ajo vajza arrogante në krenarinë time për oratorinë? Ku më shkojnë fjalët përpara teje? Si mund të më mundë një kundërshtare kaq engjëllore që ende s'di të lëshojë një tingull të plotë? Vallë kaq e fuqishme je? Për këtë ndjesi më ka folur nëna ime 27 vite? Nëse kjo është vetëm maja e ajsbergut të rrugës sonë, shpresoj të di të notoj më thellë se Mariana Trench. Të shoh aq thellë brenda teje sa edhe nëse s'jam unë shoqja më e ngushtë, ti të jesh e imja. Me shpresën që diku, dikur, një ditë, do i lexosh këto postime. Shkroi Sara Gjordeni duke emocionuar jashtë mase fansat e saj.